Më vjen mirë që takohemi në një ditë speciale, siç është kjo festa e 80 vjetorit tuaj dhe nuk janë pak. Kështu që jam shumë e nderuar që ndollem në gjirin e familjes tuaj për t'ju uruar në mënyrë speciale në emër të teleshikuesve të Arratisë së Peshkut Kuq të bëheni edhe 100 të tjera. Edhe për t'ju falënderuar po në emër të tyre, po edhe në emrin tim personal për gjithë këtë rrugtim edhe karrierë të suksesshme që ke bërë me emrin tënd, me veprimtarinë tënde, me kontributin tënd për fushën e artit shqiptar. Pra, ju uroj jetë gjatë dhe faleminderit që na hapët edhe derën në shtëpisë për të na pritur së bashku me këtë atmosferë ku nuk mungojnë lulet, ku nuk mungojnë mbi të gjitha të gjithë pjesëtarët e familjes tuaj, pjesëtarët kryesor. Si ka filluar dita sot për ju? Dita sot ka filluar shumë ndërmuese, është shumë e papritur, është shumë e kënaqshme, është shumë emocionante di kur i shikon që qohesh në mëngjes dhe shikon fëmijët e tu që qarkullojnë nëpër shtëpi. Edhe për më tepër ku kam një mbes, siç është Alina, që është perla më e shumë e gjerdanit familjes të time. Kështu që këto emocione tash që po përcjell nëpërmjet fjalës tuaj të ngrohtë, për cilën ju falenderoj, them që ditë si kjo ndoshta nuk do të përsëritet më, por ajo kënaqësia që ndjej që i kam fëmijët pranë, i kam shëndoshë mirë, i kam të suksesshëm, jo vetëm fëmijët e mi, po edhe mbesën time që e adhuroj. Më e bukura ishte se thash me kënë se do të vinë juve, thash të regulojmë që i këshu, bëj pak truk, mjeshtrin time të hershme, të vitet 59. Edhe duke u rojtur atje, Alina është kaq mbreslënës, është kaq e papritur në ato që vënë, është një fotografe e shkëlqyer, po ti të shikosh mënyrën se si këndëmarja e kamerës, e aparatit saj, që lëvise sa mbi një karrike me një tjetër, o gjysh i bëj kështu, gjysh i bëj ashtu, edhe unë u bra klon atje, po të shikoni atë e kini në Facebook, jam klon i marrë në Facebook në vitet 80 të jetës tia. Pra provat për Arratini pas ke filluar që në mëngjesë? I Arratisur e i lumturuar. Pastaj urimet e fëmijëve të mi që në mëngjesë, ajo që ishte më e papritur pastaj ishte kjo buket e mrekullush me lulesh nga familja e Rapirushit, kolonjarit tim të nderuar që janë në Amerikë, që nga Amerika e solli për të përshëndetur 80 vjetorin tim këtu në shtëpi. Ishte një gjë e bukur, ishte një gjë, domethënë që rall kush e bën, sidomos tek neve. Është një etik, është një mirësjellje, është një gjentilesë që do të kisha lakmi, të kishin edhe të tjerë. E ke merituar me gjitha të. Unë do dalë afër zonjës, sepse një pjesë të rrugtimit të përbashkët e ka bërë, e keni bërë së bashku pra. Atëherë të uroj përbashkëshortin dhe do doja të dija se si ndjeni edhe ju sot. Ashtu se im shoq, kam emocionet e mia, se janë një jetë, 50 vjetë që kemi kaluar bashk, por gëzimi më i madh i imi sot është që më mu shpia plot. Kishte ko që ne nuk ishim lirë së bashku të pestë. Prandaj, kjo është një gëzim shumë me madhë. Karrierën e tim shëqën në kam dekur, që shere e deri në ditët e sotshme. Ka punuar me një ndërgjegje në punë edhe me një dëshirë, me një gjithë për gjithë jetën e ti. Jo vetëm për filmin, po për të gjitha artet, që nga muzika, kur i binte kitarës, kur ishte njëherë i mërzitun, i merte kitarën, aty kuptoj on, ky ka diçka që nuk shkon dhe me anë të muzikës, me anë të gitarës, nxjerr atë që ka brenda shpirti i tij. Piktura që e ka ndjekur gjatë gjithë kohës, kur xhironte një film, nuk lente pa bëj një pikturë të asaj kohe. Gjeron të operacionin nxjerri, ka në të gjitha këto që janë varë, janë të gjitha të bëra në kohën që ai gjeron të filmat e ti. Edhe unë i thoja që kur u martuam, dhe që u lemi, mua më përqen shumë filmi,
por mos e le mrapa skulpturën dhe pikturën, sidomos skulpturën. Ishte një art që dhe mua më ka pëlqyer shumë, por dhe ai e ka pas gjithmonë pikë të dobët. Ka shumë skulptura. Ka qenë e lehtë apo e vështirë të bashkëtoj arti me shkencat eksakte? Edhe ashtu edhe kështu. Të themi të drejtën, ka qenë edhe për mua pak e vështirë. Do të hysha në botën e tij në mënyrë që ta kuptoja atë se ç'po bën, çfarë nevoje ka ai, ti rria sa më pranë, sa më afër, po kisha edhe fëmijët se ishte me xhirim jashtë dhe jashtë shtëpie larg gjithmonë, por kishte një të mirë që në çdo film që do shkonte do merrte mua me gjithë dy fëmijët me vete. Të them me sinqeritet, jam munduar shumë që ta kuptoj në çdo hap që ai bënte edhe ta ndjek. Por sa ja kam arritur, vetëm jeta e di. Du t'ja kesh mbritur, sepse i krenohet gjithmonë me ju. Por unë do doja që pas këti rrugtimi shumë të gjatë dhe që uroj ta keni për shumë kohë të dy bashkë, do doja që të ma përshkrua e me fjalë, se si është transformuar a ideal i ri, po bje zilja. Mirë ditë! Si kanë ndryshuar dhe si është transformuar ai djaloshi i ri me shumë ëndra, me shumë pasione, pas në çdo hap të rrugës tuaj dhe çfarë ke pëlqyer dhe çfarë vazhdon të pëlqesh dhe të vlerësosh tek bashkëshorti juaj në këto vite që ikin pana pyetur? Me ju thëmë të drejtën, e kam ndikur në të gjithë rrugën e ti edhe artistike dhe jetësore. Edhe për mua ka qenë, nuk e kam pas vetëm bashkëshort, për e kam pas është shok të jetës. Më ka qëndruar shumë pranë në momentet të mija shumë të vështira, i ka qëndruar shumë pranë në momentet ati të vështira, edhe sidomos kërë kemi pas fëmijë larkë. E kemi kuptuar drejt njëri tjetrin dhe ma vjen keq që disa ëndrat e tij nuk janë realizuar. Ka keqardhje, zonja, po ju keni keqardhje? Po, sigurisht, unë jam objekti e i keqardhjes. Kështu që dihet ajo që ëndrat disa realizohen e disa nuk realizohen. Por në kohën që neve xhironim filma, dhe nuk ishin pak, po ishin 14 filma në vit, plus 20 dokumentar, e 20 e sa filma multiplikativ, një prodhim tari kinematografike që sot nuk ta beson njëri. E tarish sot për shembull që të mundohesh të realizosh një skenar, një ëndër në liri të plot, se ajo ishte dëshira jonë. Jashtë censurës, jashtë asaj që unë gjithmonë e kam quajtur gjilotinë, sepse jo fika e montazhit ngjet kaq shumë me atë gjilotinës, sa që me gjithmend unë kur e shikonja që prisnja gjymtyrët e filmave të mi, nuk ishte gjë më trishtueshme. Plus asaj, të mos harrojm që ato që priteshin shkonin te krematoriumi i filmave. Ç'ishte krematoriumi? Atje me disë ulishtë së kino studios, ishte një grope madhe e zezë. Atje hudheshin të gjitha këto operacionet që i bënin filmave, në bas të vrejteve, në bas të gjitha tyre që thueshe nga lartë, edhe digjishin atje, jo vetëm pozitivi, po dhe negativi. Dhe ato të tjera të komponentët, jo zhurmët të montura, zhurmët të do, komplet. Dhe të gjitha këto përshin në prezencë në një komisioni, i cili qëndron të sekret. Nga ato nuk kam betur absolutisht asgjë. Dhe për fat, në të gjithë filmat e mi, me përjashtim të atyre që janë komplet skematik, ato nuk i preknin, e kanë pësuar këtë gjimë të rim. Si e keni bërë që aty që keni zgjellur për ta pas bashkulltare të jetës suaj, ta keni këshiltare dhe si të thuash shoqëruese të të gjithë aktivitetit tuaj? Bashkëvojtis, bashkëvojtse. Si e keni bërë?
Po edhe kjo ka qenë rasti filmi Masalli. Ishim duke punuar për filmin Fortuna, bashkëpunim me rusët, kur në dhomën e grimit vjen Filika Dima, ajo aktorja. Bashkë me këtë ishin shoqet ngushta, studionin në Shkodër. Edhe Filika ishte një brunete e këndshme, shumë fotogenike. Ndërsa mua më bëri përshtypje kjo, kishte një trup, më thënë, tepër të këndshme, një fytyrë simpatike, me ato flokët e prera shkurt, a la garçon. Edhe, ta shumë, po ti pse nuk bën fotoprova, kinoprov? Më tha, nuk më pëlqen fare filmi. Oh, thash. E para, do më thënë, e para thik. Edhe kjo, ta ma më censur, dhe kjo, fillon në censur. Kështu që më pastaj mbaruam punë me Filikën, do t'ikte kjo se e prisin në shtëpi të familjarët e vet. Thash do të përcjellun. Po tha nuk ka nevojë. Të goditi, ëh? Po po. A prima vista. Kolpo do kjo. Edhe e shoqërova në autobus, atje autobusi i kinostudios merrem, në atë kohë ishte mizri. Atëre i vura të dy duart atje tek ajo shina e autobusit dhe e kishën kratë e mikëshu. Asaj një fytyrë shkonte, një fytyrë i vinte, një fytyrë. Që në atë moment e more në mbrojtje, në patronazh, për të vazhduar gjithë të rrugë gjatë. Nuk e lashme, jo duart këshu, pa mas të e kapa këshu, e tjera tjera. Çfarë keni uruar sot babait tuaj? Një jetë gjatë, të lumtur, ashtu siç ka vazhduar deri më sot, e me gjithë ne bashkë, të mbledhur si asnjëherë tjetër, se jemi kaq të ndarë. Edhe për mua është një kënaqësi shumë e madhe që gjithë familja është e gjitha së bashku, edhe për 80 vjetorin e babit. Çfarë baba i ka qenë për juaj? Për mua ka qenë një baba, një shembull, një ikon, i cili më ka ndihmuar gjatë gjithë jetës time për zhvillimin tim kulturor, arsimor, edhe në kuptimin e asaj që unë si aktor, edhe si pak regjizor, kam marrë shumë nga imat. Jam shumë i lumtur që marr pjesë në 80 vjetorin e Timetit, pasi jam në Bruksel, nuk jam këtu. Kam munguar në shumë aktivitete të Timetit. Kjo më bën që ta vlerësoj akoma më shumë qëndrimin tim këtu. Nëse do ishte mundur të zgjidhje ti para ose veçori që do doje ti kishe të marra nga babai, cilat do ishin ato karakteristika që do të pëlqente ti kishe, ndoshta edhe i keni, unë nuk e di. Është vullneti, këmbgulja, talenti, dhe mirësia. Po lëviz prap, edhe do shkoj drejt Alinës, se cila është përmendur shumë, është përmendur nga babi në emisionin e ti, po tani ke zënë dhe pjesën kryesore të rrëfimit të gjyshit. Kështu që do doja të dija raportin tënd me gjyshin. Atëre, unë s'kam pas shumë fat të ti shof gjyshit të mija çdo herë që dosha. Prandaj i pash njëherë në vit, njëherë në dy vit ose tre vit, ka pat shumë kohë apart që nuk i shifshe. Edhe, po, do me thënë ishte një qik fortunata, me fat, sepse njof shokët e shoqet e mi që nuk kanë gjyshet afer, e nuk e kuptojnë sa importante është të flasësh me të, e rëndësishme të flasësh me të. Edhe, çdo herë që gjyshi vinte në shtëpi, ore, duke thënë jetën. Qa ka bë, qa s'ka bë, takime, vënde, histori. Prandaj e më mësoj të pikturoj, të vizatoj, të shkruaj. Prandaj
Në vitin e parë universitetit tim, kisha do bësha një ekzam final, të prandaj o deciso, vendosa të flisja për familjen time edhe artin në Shqipëri. Po kush e ka që ti mund të marrësh me një krah gjithë artëve, baleti me mamin, muzika me babin, edhe filmi, piktura, skultura me gjyshin, edhe gjimnastika artistike me gjyshin, shkëlqim kuqjo. Ajo, profesoresha ishe, ua, që familje që ke, si ndjehesh? Tak, si ndjehesh? E vockël. Se, ndje me vockël, po, i kam gjitha në dorë, edhe di që mund bëj diçka, po të shi po studioj, po e marë eksperiencen, edhe flasë, edhe bëj projekte të time, po shofim që do bëjmë. Kur të rëfente gjyshi me orë të tëra, qëfar të pëlqente të kërëfimi ti dhe qëfar do doj edhe ti të kishe nga gjyshi? Atër që më pëlqente pasioni, edhe linguagji, e kishe një gjua, një mënyrë të folur e të shprehur, të utilizon të përdor të words, fjalet, shumë mirë. Më falë, një kam një miksaj gjua e të mërshme. Mirë, bre. Prandaj pasioni ishe ajo që familje ime më dha, për gjithë gjërat, ti provosh gjitha. Aventuros, mos kesh frikë për asgjë. Unë e di që sot e ke puthur gjyshin, po do doja të uroja dhe këtu për hir të aratis tonë. Atër, gjysh. Por mu është shumë special që jam këtu, e sepse jam largë. Po, te 10 vjeç nuk vjen gjithmonë. Edhe fat, shumë një është mase fat. Prendaj unë qatë të roj amore, se kjo është gjoja më importante. Të artit të kam gritu një kurë të vockël, sepse ato fjallë të mira për babajnë, mi ke thënë të karatia e për bashkët. Tani unë doa të them, a ka të meta kjo babajt? Po, njëri pa të meta s'ka, se ndryshë do t'ishtë shumë afër Zotit. Ka të meta, po janë të meta që bëjnë vetëm mirë. Për shëmbull, gjatë kohës që ishte, që mungon të shpesh në familje, gjatë gjërimeve, në momentet që këthesh, donë të rekuperon të kohën që kështë humbur, në një kohë shumë të shkurtër. Gjëja tjetër, do me thonë, nuk e di, ndofta e met, ndofta e defekta, nuk e di, po ndofta dhe jo, që ka qenë qik, edhe është akoma qik dorështrënguar. Disi si ta mbledhi atë mjaltin në hoje, po që të t'japi mjaltin ta jep me pika, ose me lukë të vogël. Po ta e pa ma? Gjithmonë. Eshtë i rëndë për së më është e për te. Realisht, në doja të di artit, se kur t'je këndirë që babaj u transformua në shok, në mik për ty? Në ullë rëfyës, në të domos doshëm? Ka ndodhë shumë vonë, sepse i matë me mua edhe me Alkanin bashkë ka qenë një figur e rept atërore. Një figur që edukata ishte e para. Pasta vinën gjithë gjërat e tjera. Dhe më thënë, nuk është ajo që sot, se i matë pretendon nga unë që sa erë dvita për qafoj, ta për gdhel, ta... Po në kohë që ja i gjironte, nofta ishte dhe stresi, ishin dhe gjërat tjera, ishte shumë kuadrat. Kishte shumë pak raste, që kur babi e lëshonte vetën, do më thënë dilte nga i prizmi i atit, edhe hidhesh në të prizmin e të dëshëruarit. Atëherë na merrte të dyve
ishin shumë tralla, momente shumë tralla. Na merte të dyve, na kapte të dy kokat, ishin tralla. Po ishin tralla se ti edhe ti në shtëpi, edhe ti në shtëpi nuk ishe shpesh. Ishe po nga që ishe rrallë, edhe atë moment ishin tralla. Na kapte të dyve, na vinte nga një peshqir në kokë, merte kitarën, e fillonte të na mësonte të dyve domethënë si të përgëdheleshim, si të futeshim në muzikën që ai bënte. Deri dora kishte shpikur domethënë edhe disa gjëra me kitarë që i bënte me picikato, unë akoma sot edhe po të marr kitarën, dita po e... Ishin këto momente. Të them momentin e shokut, ndodhi shumë kohë mbasi unë krijova familjen time. Mbajmën diçka se shokët e klasës të mi më bën një si kurth, në qoftë se mund të themi, që shkuar në teatr të shifnim një shfaqje të orkestrës simfonike, edhe mua më lanë vetëm për të ulur, këshim bërë biletat, dhe një vënd afër me ishte bosh, edhe ishte për babin, mbarmën, ullëm bashk, edhe unë i thash që ti nuk deshe nusën balerinë, se të kapedani e ka bërë që shepshu, po balerina të erdi në shpi. Të mbarmën shumë. E bukur kjo. E mbarmën, apo jo? Si se mbarmën. Do doja të dija, edhe të më pohoj ose të më hoje, është jeta që ke dëshëruar, që ke ndruar, që ke ndërtuar hap pas hapi. Pikrisht, kjo jetë që ke bërë. Po, unë jam vetë formuar si artist. Si e ndjerë në shërgjirim, me pozicione plot fuqishëm të regjizorit, çfarë fuqie të ka dhënë? Në fillim fare, këshim parë neve filmën të këshu për shemë, që regjizori, ulleshen karrikën e tje dhe mëra pa shkryeshen regjista o metral sejnë apo njën tjetër. Edhe ke filmin montatorio jo mundova onë që të ullësha ishte një karrikë e shtremalake. E tash po ullem, thu të pak të një, kur bëndi i lija fotografi këshu, të më fotografu e këtu kë karrikë. Mi për do ti, nuk ishte për ne karrikëja. Ishim larkë shumë asaj mirësjelje, asaj ati respektit madhë që ishte për regjizorin. Kështu që dhe karike më lëshoj dhe rash për tokë. Që nga i moment nuk u ula më në karike. Edhe ke filmi Kapedani, po të shikosh, unë jam mrapa femjo shafit atje, që jemi urur gjasme, sepse edhe femjo kishte prej artë parë, do në dhe tu qenë karike. Edhe episodi, pastaj, i mirë një orë kja, sulva me gjitha të beqën, bjenë në tavolin të deore, tjerë dhe tjerë me ratë. Kështu eci, do më tënë, skulptura të ashurje par me filmin, me artin figurativ me ekranin. Ishin dyshina mi të cilën ullëtoj treni jetës time, të risot që po festojmë të edhi vetorin. Një ullëtim që të ka plotësuar, një ullëtim që të ka bërë të ndjesh artist, ndoshtë edhe pikrisht edhe falë ati mirë kultivimi që ke bërë me vetën. Cila është për ju, Zoti Muharrem, fati të qenit artist? Pikrisht falë kësa jetë që keni bërë. Është knajtësi, është sakrificë, është e mundimshme, është e bukur, a do të zgjidhnit të njëjtën pozicion, të njëjtën rrugë, nëse do ju jepë mundësia, apo do bëni gjëra ndryshe? Kjo mund të quhet nostalgjia dhimbjes. Pse? Sepse rrugëtimin që kam bërë unë në të gjitha këto fusha artistike, qoftë në artet figurative, qoftë në kinematografi, kam pasur gjithmonë presion dhe censur. Edhe në skulptur, kur unë paraqisja në për ekspozita shtatorët e mija, për shumë gjëra që s'mundet i them sot, punët e mija rëzoheshin dhe shkonin jashtë ekspozitës. Pra edhe atje kisha, ishte rivaliteti, ishte disa thoshim, qatë do këmë, letë me erët me filmat, që në ze vendin këtu me skulpturët e tia.
në film thoshi po çdo më kë le të shkoj të bëj skulptura atje pse të vi këtu në zorën. Po ju pse nuk u dorzuat? Po sepse ishin dy pasione që unë nuk mund të jetonja pa ato. Edhe pasioni ishte elementi kryesor që mua më çoi deri këtu. Pasioni ishte për muzikën, pasioni për artin figurativ, pasioni për letërsinë. Kështu që recitimi, aktrimi, e gjitha këto, në të gjitha këto unë ndjenja të satisfaksionin e madh. Çdo të thot të ndjehesh i shikuar nga të tjerët dhe të marrësh duartrokitit e tyre. Po në fakt çdo të thot. Do të thot të kalosh në një botë tjetër. Do të thot të kalosh në një lumturi të përkohshme. Sepse është jashtëzakonisht e përkohshme kjo lumturi. Duartrokitet në qoftë se nuk arrin dot ti fitosh me punë, djersë, pasion, ato të lënë në baltë. Dhe s'ka gjë më të trishtuar kur ndjen që spektatori nuk të duar troket. Është tepër e dhimbshme. Sa i dhënëse janë, aq edhe e trishtueshme është. Unë do të shtoja këtu që ky rrugtim përmes pasioneve edhe mosdorëzimi nuk ju ka gjunjëzuar, përkundrazi, keni qenë me fat se ju ka shtuar vitet e jetës. Ju e dini se çfarë keni bërë me veten tuaj, por është fat për ne që ju kemi shumë gjatë mes nesh edhe vazhdoni të na jepni ose të na përconi eksperiencën tuaj dhe ky është fat. Edhe mendoj që edhe ky është fati i të qenit artist, edhe për këtë ju komplimentoj. Pavarësisht nga ato ulje ngritjet. Nëse po pa ato ulje ngritje nuk mund të ketë krim. Kështu që janë pjesë përbërëse edhe ato e zbukurojnë përmendimin, e zbukurojnë krijimin, të krijojnë një shtys të re, të krijojnë horizonte të reja, horizonte që si ke imaginuar kur, dhe që sheshi i gjirimit të impulson, të jep një tjetër temporitëm. Unë për vetën time kam preferuar gjithmonë të kemë improvizacionin, të kemë improvizim në skenë. Sa në teatr e ashtu dhe në kinematografi. Improvizimi nuk e di, unë është gjë e bukur shumë. Sidomos, sheshi i gjirimit edhe skena ta jep këtë mundësi. Nëse do t'ju kërkoja të më improvizoni diçka tani. Ne në sheshi i gjirimit jemi të rrethuar nga gjithë pjesëtarët e familjes. Çfarë do na improvizonit ju? Unë mund të bëj në gjën kitar. Të dashur shokë dhe miq, e të ftuar edhe juve shokë të televizionit. Është kitara e parë e prodhuar në Shqipëri. Edhe ishte e koha kur unë punonja në artizanat dhe arrita të bëhesha edhe në ndritori artizanatit, ku kisha në hyqën, si thua, dhe repartin e veglave muzikore. Veglat e para muzikore, jo çift telie, gjithë këto veglat kordeofone apo eurofone që prodhoheshin atje, ata kur unë do të largohesha nga artizanati, më dhëruan këtë kitarë. Ky është improvisimi. Atëherë na mbetet ne të improvisojmë për ju, ëh. Çfarë do t'i uroni vetes? Unë këtij shoku të rrem do t'i uroj që të ketë fëmijë, shnosh e mirë, të kenë jetë, të kenë prosperitet, të kenë satisfaksionin dhe gëzimin e jetës, të gëzojnë çastin. Sepse sot anagnosti më dha një këshill shumë të bukur në telefon me urimin. Shiko, tha marrim ta, e kaluara ka kaluar, ta s'ke që ven. E atme nuk i dit, pra ne tha, gëzoj ato 80 vjetët. Edhe unë po e gëzoj këtu midis zemrave të mia, midis shpirtëve të mi. Edhe për ne ishte shumë kënaqësi që na bë pjesë të gëzimit, arratia jonë priti shumë. Kemi pritur shumë për të takuar, po jemi takuar në një moment special si që është 80 vjetori juaj, edhe unë vërtet ju uroj përveç se jetë gjatë, po mirë do ishte të jeni kështu si që jeni, edhe me një pjesë ndoshta të atyre dëshirave të vocklas, ato pasionet e mlaj di që është e vështirë të realizohen, por të atyre dëshirave të përditshme për të realizuar.
Edhe ti thoni vetes çdo mëngjes, mirë mëngjes, filloj edhe një ditë që duhet jetuar bukur. Ju uroj me gjithë zemër. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për babin, shumë urime për ty. Vjetori kinastit Muharrem Fejzo është përcjell nga kamera Arratis si një rrëfim intim i një jete personale dhe profesionale kushtuar artit. Shumë gjëra kanë mbetur pa u thënë, jo vetëm në atë rrëfim, sepse jeta zgjat më shumë se një çak filmi, zgjat më shumë se një fest, është më shumë se një ditëlindje. Pengjet dhe sekretet e tij i palulluri Muharrem Fejzo i ka hedhur në librin e Porsabotuar, të titulluar Të pathënat. Shëquar me një parathënje të studiuesit Luan Rama, pasuruar me shënime të kolegve bashkulltar të Muharrem Fejzos. Të pathënat është promovuar si që meritonte në mjediset e Akademisë Marubi, duke është ndruar këtë qast në një tjetër fest, takime, brezash, nostalgjia dhe mali, duke dhenë mundësi kamerës Arratis të mbledh grincat e të pathënave që tashmë strehohen në faqet e këtij libri, por edhe në botën e brendshme dhe energjinë pozitive që përcjell më të jetuarin aktiv, kinasti Muharrem Fejzo. Po erdhëm në Marubi, kur them Marubi 1856, pastaj grup kinastësh që në kohë të ndryshme, gjenerata të ndryshme, kështu që është një mrekulli. Atëherë themi vim te koncepti që unë përgjithsisht e them, kultura dhe arti nuk një kohë, nuk një regjime, nuk një gjeografi. Dhe kjo është fakti që jemi këtu, jemi eksakt si gati të gjithë kohëve dhe ajo që është gjesti më i mirë, mendoj unë që vlen për të thënë, është që kanë një shpikë në astët. Dhe kjo është brenda oborrit të kinematografisë shqiptare, si një pasuri publike që duhet të ruajtur dhe duhet të dhënë një shembull se si mund të mbrojë kinematografia dhe si mund të mbrojë në të njëjtën kohë kinostudio nga çdo lloj barbarie apo jo që e shkretuan, e grabitën në mënyrë kriminale. Nga ajo kohë un kam një kujtim shumë të mirë nga Muharremi sepse ai ka bërë një bust të nënës time, të cilin e paraqiti në një ekspozit, konkurs, dhe fitoi dhe çmim. Ishte një bust i arrir i Muharremit, që e përballoi kohën edhe deri sot e kësaj dite, ky bust. Pastaj miqësia e shoqëria vazhdoi deri sa Muharremi erdhi në kinostudio, në fillim si mjeshtër i grimit edhe i parukarisë, dhe pastaj gradualisht me fitimin e përvojës, me bashkëpunimet që bëm me kinostudion Mos Film, ku ai ishte domthonë mjeshtër i grimit edhe po përfitoi një përvojë dhe mbas atij filmi pastaj filloi të punoi në regjizur, në filmat artistik. Çfarë i pëlqeni dhe i vlerësoni Muharrem Fejzos, i cili nuk dorëzohet, pavarësisht se vitet shkojnë edhe si puna juaj, se edhe ju nuk dorëzoheni? Kjo është e mirë që nuk dorëzohet edhe që nuk dorëzohem. Edhe mundohemi ta mbajmë, po koha jeta të bëjë të vetën. Puna është që Muharremi ka qenë shumë, ka qenë i promotor në shoqërinë e tija, djalë simpatik, i binte fisarmonikës, kitarës, këndonte, skulptor, piktor, regjizor, dhe më thënë është me një humor të veçanë. Kështu që ishte, dhe më thënë, thash promotor ose zemra e shoqërisë. Të gjitha këto janë cilësi që e bëjnë një njeri të jetë shumë i afërt dhe i dëshiruar nga shoqëria. Ky është një sukses individual i tij, këtë ja ka dhënë natyra. Mendoni që ka shumë sekrete në të pathënat e tij, në librin e tij? Nuk e di, librin se kam parë akoma, tash do ta shikoj. Po mendoj se duhet këtë, po të gjitha nuk i ka thënë, jam i bindur se ato që kemi bërë çapkulleqet e rinisë nuk ma merr mendja. Ti ke thënë të gjitha.
Kështu që pasaj do ta ngacmoj, kur ta njoh librin, do ta ngacmoj për ato. Çfarë i pëlqeni dhe i vlerësoni Zotit Muarrem Fejzo? Jo vetëm në aspektin si mik, por edhe në profesionin e ti. Edhe në këtë vullnetin e ti për t'i çuar gjëra deri në fund. Që në lice, ai ka qenë shumë kërkus. Nuk la asë një detyr të pambaruar. Nuk la letërsinë e muzikën. Do më dhe ishte kërkus. Këto i vlejten në jetën e më vonshme kur u bë regjizor. Një regjizor i pjekur në të gjithë sferat e artit, sigurisht do nxjerrë dhe kualitet të mirë. Kështu që ishte shumë kërkus. Dhe kishte një gjë që respekton të shokun deri në fund edhe për një presje. Se edhe një film që bëri me femion, dukshin si kur zbashkoshin, po bashkoshin, se kontradiktat cilnin prap të mirën. Dhe ka qenë kërkus, sidomos ajo njifte figurën. Dhe një regjizor, kur një figurën, skenografin edhe operatorin, punën e operatorit, sigurisht ka sukses, se ka gishtë. Pambarësisht, neve, ajo në udhikte, po ajo në pranonte, këshillat neve. Nuk ishte e kështu. Ka ndonjë episod që ja vlen të kujtohet nga bashkëpunimi juaj i gjatë, sepse ju keni lëvizur shumë, keni shëtitur shumë? Më shumë gallata se sa nerva, se nuk ishte i tillë. Ai në përmjet humorit të jepte një këshill ose të kërkonte një gjë. Kështu që ka qenë shumë miqësor. Më nga më të mirët, do më për regjizor i qelur me shoqërinë e me të njësh. Moremi ka qenë grimjor, e filloj këtë karierën artistike si skulptor, piktor, grimjor dhe pastaj e mbroj në kinostudio si regjizor, gjë që e thot edhe në librin e vetë që mu më pëlqen shumë, se më ka përmend dhe mu. Unë kam pas fatin të bashkëpunoj me një njeri në radhë parë, pastaj artist. Moremi është njeri, pastaj artist, këtë ka thënë dhe Stanislavski. Bashk, kam qenë asistenti i parë në filmin në 1970, sa kisha arë në kinostudio, tek filmi Montatoria. Shkum shumë mirë bashkë, ishte një grup shumë simpatik me aktorët mirë, Pandi Raidi, Vangjush Furgji, Fatbar Dakaci, Vera Grabocka, ka qenë dhe Vera, aktore. Një film kuptohet, i përkiste 100% realizmi socialist. Po, në atë kohë ashtu ishte edhe metoda se ishte partia producente e filmit. Po aje që duhet të theksoj për Moremin është që aji është, nuk është në plak, me gjithë se është 80 vjeç, 82. Moremi ka ende, energji dhe fuqi dhe talenti nuk e diskutoj, që mund t'i japi kontribut për kinematografinë, si që ka dhënë dhe për këtë libër, i cili do t'i mbetet kinale, brezave të rritë të kinematografisë. Ku mendoni që i gjenë atë fillin për të qënë shumë vital? Jo vetëm në të jetuar inaktiv, por edhe për t'i si t'i thuash, për t'i thuar gjëra deri në fund. Të betonë, kur pash atë dokumentarin e Sadë Mësliut, kam kalu 10 vjetë, a i feston dhe 70 vjetorin, unë sot jam 70 vjetë, e them, a ishë jam dhe unë si Moremi? Arti s'ka mosh, arti ka fuqi, po pat e fuqi, bën prodona vlera artistike, po s'pat e fuqi t'le vetë, a i s'ka nevoj. Moremi e kanë edhe si trashëgimi i jadë, më kujtohet i jadë i Moremi të më nga smojshë, si Bismarku, me sa muslaqe këshu të përdredhura, ka jetu shumë gjatë, edhe këte i uroj dhe Moremit, që të jetoj sa më gjatë. Unë nuk kam pas fatin, du më thënë, që të punoj me profesor Fejzon, por krimtarin e ti paktën kinematografike e njofë shumë mirë, sepse që në fëmiri, du më thënë, ka qenë le temi i preferuar, unë mësojnëtori, apo operacioni zjarë, du më thënë, që ishin filma që i shkoni me knajsi, por dhe më pas, kur le themi, unë hyra në rrugën e këti profesionit, dhe më thënë, gjithmonë ka qenë ke preferuar dhe mi, dhe unë djeva vërtet mirë që profesori më ftoj, dhe më thënë, që t'ishtë edhe unë pjesë e promovimit e librit të ti. Përse e përket profesor Fejzos, mund të them që është vërtet një nga ikonat e kinemas shqiptare, dhe më thënë, me gjithë, le themi, problematikat apo
vuajtjet që ka pas gjenerata e asaj kohë. Si ishte të punoje me Muarrem Fejzon? Me Muarrem Fejzon ishte te për te komodë, së rratë parë është njëri. I dytë është profesionist, thas në gjitha komponente, se komponentet e filmit këto janë, është skenari, është regjia, është aktori, është operatori, a i të gjitha këto i përmbledhë. Kështu që duke i përmbledhë gjithë, a i që përna në Muarremi është te për komodë. Me Muarremin, unë kam realizu dy filmat gigantë, nga pikpamja e filma për masra, kështu masësiz i dhe nëzaj, skena masive. Unë filmin e pare kom ba me Mirështin e Madh dhe Mitra Ragnosin, filmin e pare diplom në vitin 80. Mas dhe Mitra Ragnosin, realizova filmin Njemër midis njerëzve me Muarrem Fejzon. Ishte film i për masare shumë të mdhaja, me skena masive, po të punesh me Muarremin, ai punon shumë komod, flas gjithmonë për operatorin. Pse flas komod? Sepse gjatë kohës ai që përgatit me zën skenën, unë përgatis kuadrin, mendoj për ndryqimin, edhe më jep komoditet që dali kuadri sa më i bukur. Mas filmit Njemër midis njerëz, u bona tjetër film që e lexoja atë kritikën që mati për filmin Binaret, kupton. Ai ishte film godis që atë 6 muaj u bllokua, edhe ai me të vërtetë u bë me zemër atëherë. Je kurioz për ta lexuar të pathëna? Patjetër, patjetër. Tamam, kur jam kësyr nga studimet në vitin 61, ka pasur miqësi me Muarremin fal asaj që ka qenë bashkë student me gruan time në liceun artistik, dhe në atë kohë ishte grimjor me një eksperiencë dhe ishte, si thuash, bashkë me Lukan Bushin si dhe Lazar Knutin, krijuesit e repartit të ri që ishte i grimit, që ishte një profesion i ri. Por Muarremi karakterizohet nga ajo që është shumë planësh. Grimjor, skulptor, piktor, me gjithë se nuk është shkodran, regjizor, kështu që i mungonte edhe një libër me kujtime. Nuk mund të gjykoj, nuk mund të them se çfarë vlera është ka libri për Teresa, nuk e kam lexuar, po ka bërë mirë që ka shkruar kujtimet e tia, sepse në fund fundit, që në vitin 60 deri 90 ka punuar në kino studio. Shpresoj të ketë shkruar gjëra interesante për ata që duan të thellohen në njohjen e kinematografisë shqiptare. Çfarë karakteristike ka si natyrë, si tip? Është shumë shoqëror, shumë i kpritës, i ngrohtë, është shumë planësh, i shpërndar pak, si me qenë shkodran, me gjithë se nuk është nga Shkodra. Më këmë gullë, sepse në moshë i martuar dhe me fëmi, hyri studimeve në Akademinë e Arteve. Dhe mbas i marrë shkollën, sigurisht atë për në një arsye e caktuar në Kukës. Aty punoj disa vjetë regjizor dhe natyrisht fal njohjes dhe aftësive të tia, unë në filmin Përse bie kjo daule, gjeta pretekstin për ta ftuar nga Kukësi që të vijë si asistent regjizor në atë film. Dhe ajo pasaj e bëri që Muarremi në libër jam i bindur që do të ketë shkruar fjalë të mira për mua, sepse gjithmonë kam qenë dashamirës ndaj tij dhe veprës së tij kinematografike. Lexoj librin e kolegut, mikut, autorit, bashkëpunëtorit tim, regjisorit Muarrem Fejzon. E ka titulluar bukur me të pathënat, ka pak mister, ka sekrete artistike, sepse s'ka krijues që të mos ketë botën e brendshme sekretet e një laboratori krijues, ku shpresoj që të jem edhe unë aty brenda, sepse unë jam autore e disa skenarëve të Muarremit, midis cilëve Vësëntoren, Muri i gjallë, Njemër midis njerëzve, që janë tre filmat e ti nga më të jashtëzakonshëm për atë periudhë,
për mendimin tim, për atmosferën, sigurisht dhe për dramaturgjinë, që për cilën e kemi punuar shumë së bashku. Cilat kanë qënë ato karakteristika të bashkëpunime tuaj? Pasioni i madh i Muaremit. Muaremi asnjëherë nuk e quante skenarin si diçka që ishte jashtë e merte, sidomos në procesin e punës së vetë para pregatitore, dhe biles këto njërë më befesonte. Ja, dhe unë duhet të them këtu për shumë që fjalla vjen, jo fjalla vjen, për të mamë ujë gamiles si me është sosur, që është në mësajnëtoria, është batu dhe ti, për shumë. Dhe dhe është një nga batu dhe të më të bukare. Ka pasur diçka që duke tretuar temat kos të rilindjes, ose të viteve 20-30, ato filma kryoj një loj epoke, ku vështirësia me madhe ishte të kryoj atmosferë, gjë që Muaremi e bërë mërë të jarë zakonshme. Gjithashtu duha të shtoj këtu, me rënsin e botimit të filmit, që të këti libri, që duke pasur rolet të ndryshme, grash, cilat ishin dhe brënda laboratorit tim kryus, Muaremi më ka ndihmuar mua të bëjmë mike me disa nga aktoret më të mira të ekranit shqiptar, edhe bukuroshe gjithashtu, por me një kënaqësi të madhe, ai është bërë interlokutori, se skenaristi është gjithnjë jashtë, e falenderoj që më ka bërë mike me aktore shumë të mira të kinematografisë shqiptare. Çfarë do t'i thoje për mes kamerës Muaremit? Faleminderit që e shkrojti këtë libër, sepse në historinë e kinematografisë shqiptare ne kemi nevojë të frymëzohemi, të përkulemi për një punë të jashtëzakonshme, të palotur por dhe krijuese që nuk ndahet nga epoka, është e pamundur, pavarësisht arti, pavarësisht se është fryti e epokave të ndryshme, ka diçka vetjake. Dhe ne zbulojmë diçka vetjake të Muaremit qoftë edhe me këtë libër. Për mua është nga eksperiencat më të bukura në jetën time profesionale. Kam qenë tepër i rinë atë kohë, ishte film i parë që bëja. Pa kohë kisha që kisha arën kino studio, pas që barova shkollën e lartë. Dhe u caktova me filmin Sentoria. Ka qenë, e them, e përsëris, ka qenë nga eksperiencat më të bukura, pa marësisë unë vazhdova të punoj si operator zëri, edhe shumë e shumë filma tjerë. Por, ka qenë një eksperiencë e bukur, sepse ishte fillimi i punës time, ishte fillimi i punës time me Muaremin, me mënyrën se si ai komunikonte, se si e ndërtonte mizanskenën apo gjithçka, atmosferën e filmit aty ku xhirohesh. Dhe më pas punova edhe me filmin Një emër midis njerëzve për Arni Rustemin, dhe gjithnjë do ta kujtoj me fjalë atë film me shumë kënaqësi. Çfarë ti parësh kishte si regjisor? Shiko, ai ishte jash zakonisht prudent, do më kërkus në ato gjëra që ai kishe vendosur, që kishe përcaktuar t'i bënte. Por, kjo gjë nuk është se kishe vetë Muaremin. Përgjithsi, Kino Studio ishte një vënd ku bëhesh punë, kur bëhesh punë me shumë seriozitet, me shumë kërkes. Ke Muaremi, si e veçantë ishte ajo ndërturje situash, jo vetëm e kërkesës, punë me atë mënyrën, poezinë, pra e shikon të filmin jo thjesht si një diçka që do t'jepte një mesazh saktuar, por artistikisht shumë kompletuar, dhe kjo mshirimi kësaj punës është në veçantë, flas për mua, sepse eksperienca ime është lidhur me këto dy punë, tek filmi Sentoria. Ky libër ka disa të pathëna që jo çdo njeri i thotë, sepse gjithë se cili edhe mrena familjes, edhe me fëmijën, edhe me nënën, prapë manë diçka për vete. Ky e jep këte mundësi, dhe më thanë, i do njerëzit shumë, dhe do edhe atë të gzim, po edhe peng ose hidrim, do të ndaj, ka një sinceritet absolut, dhe më thanë, dhe kjo është një vlerë. Është artist në shumë dimensione, ta mamë si është filmi, artë sintetike, dhe kjo është piktor, skulptor, muzikant, kineast, dhe më thanë, dhe do shpirti ti është i brisht, si që pata dhe vetë, dhe më thanë. Çfarë ke ndjerë duke parë veten të kajo sekuenca e Mësuesit? Shikaj, filmi e për emocion.
nuk është thjesht një karakter i shkruar që nga Natasha, që nga kamera, që nga regjisori edhe aktori. Në fund fundit ne jemi mbretër, sepse të gjithë grupi, me skenarist, me piroteknik, me grim, punojnë për ne, dhe ne në shoqërimi jemi të gjithë punojnë për ne dhe ne mundohemi që t'japim më të mirën. Dhe në fakt, këto regjisorë si njëf njëri, ne na njohin, ne aktorëve. Dhe gjove më atëm. Por në shëgjirim si ka qërë? Nasha, shte shumë korekt, shumë korekt. Jo, duke të këshu i but, po në shëgjirim është gogjaj. Po, kuptohet që kur ke një raport, kur e bën një punë me dashuri, asnjëherë nuk lodhesh, mund të rish pangrën, mund të rish gjithë ditën, edhe ky është që e frymëson aktorin në momentin e durët. Kupton? Dhe më thënë, është i brisht, sepse aktori është i brisht në tërsinë e vetë. Dhe ti në shëgjirimit je gjithë ditën dhe vjen momenti, vranësinë e ardhi djeli, se ta shi ka teknika, që i ka, pa të eri ishte shumë ma e vështirë. Po, mendoj unë që atë film, si do mos mësojtorien, po dhe fije që pritën, po mësojtorien ishte dashuria e të gjithve që i bërë atë rezultat, sepse dhe mesazhi është shumë i bukur, është gjua shqipe. Unë jam ajo e fundit, të kam uruar për të 10 vjetorin e lindjes, dhe kemi bërë një bisejt goxha të gjatë, tani të kam pritur, mas i kam dikur gjithë promovimin e të pathënave. I ke thënë të gjitha, apo jo? Nuk kam mundësi të them gjitha, nuk kam mundësi të them sepse vetë mosha ime të ashti, kutan. Mbanë disa sekrete që janë thellë dhe që pa të filloj ti të regoj do të preke me kështu që do bëj një figur jo shumë të mirë. Me çfarë ngjan emocioni sotëm, me cilën pjesë të krimtarisë tuaj? Me pjesën e krimtarisë që nga filmi Kapedani, bashkë me infirmier Shafin, sigurisht. Pastaj, këj emocion dhe këj gëzim ka qenë me Gunat Mitela në Vlorë, kur në kanë pritur dhe i thanë filmit që i ngritët një monument të dytë Vlorës. Edhe darka që ushtrua, entuziasmi i madh i spektatorit të Vlorës, që e siguroj të ardhurat për një vit të tërë. Dhe pastaj, zhgënjimi i madh që vjen në kinostudio edhe kishte rënë zia. Pse? Sepse instancat e lartë e kishin parë filmin me syze të errta edhe e kritikuan, e sakatuan dhe e zhveshën filmin nga emocioni nga çdo gjë. Por sido që të jetë, edhe emocioni, gëzimi dhe zhgënjimi janë motre vllaj, janë të përbashkëta dhe nuk ndahen asnjëherë. Pse nuk dorëzohet regjizori Muarrem Fejzo, njeriu Muarrem Fejzo, po na bën të mlidhemi her pas here për evente të bukura? Shtë të them, është një pasion, dhe me thënë dhe një dëshirë për të qenë pranë publikut, pranë njerëzve e hershme kjo, që në vegjilin time, kur luaj një teatr bashkë me Vera Zhejnë e Skënder Plasarin, bërë një teatrin e rrugës. Është një pasion që do shkëputet vetëm atëherë kur të mos kemë në jetë. Faleminderit, edhe një foto bashkë së tre dhe je i lirë nga unë.